Shikues të nderuar, po fillojmë intervistën e ditës shkurtisht Shqip. Sot do të flasim me Nexhat Hasanin, koordinator i aleancës së biznesit për qytetin tonë. Dhe do të mundohemi të trajtojmë disa probleme që i nxjerrin për bizneset, masat e qeverisë, masat anti-Covid. Dhe të Nexhat, mirë se ke ardhë. Mirë se u gjej. Tash përbohet gati 2 vite që po kalojmë prej një lloj masash në masat tjera, varësisht për dinamikës së pandemisë, e cila herë po vjen me ashpër, herë po na mashtron kushtimisht të kemi një lidhsim, por sidoqoftë ne gati nuk kemi dalë asnjëherë prej masave të plota. Si kanë pritu bizneset këto masat në rend parë, po flasim përgjithsisht, e pastaj do të shohim edhe në masat më konkrete që në marrë dje nga qeveria jonë. Po fatkesisht pandemia ka bërë vetëm, do të thotë është një virus i cili nuk duket në pamje të parë, mirë po që dëmë është ka shkaktën në gjitha porët e jetës. Do të në ka shkaktu dëmë në arsim, në ka shkaktu dëmë në shëndetësi, pa dëshim që e ka shkaktu dëmë të matë maja edhe në ekonomi. Edhe problemet kryesore ne i kemi me ekonomi në vendit. Do të thotë fillimisht ne nuk kem pas drejt asë më shku me prodhu, edhe ato pak prodhime që i ka Kosovë, edhe të kanë qenë disa masat, disa ndalesa që ka qenë lëvizje e kufizume qytetarëve, njerëzit nuk kanë pas mundësi asë me shku dhe të veni punës, të që gjitha ato kanë kryu një hendek shumë të madhë që ekonomia jonë të zhvillohet. Na kemi pas edhe ashtu ekonomi jashtë zëgënisht të pa zhvillume, kemi një disbalans shumë të lartë të pagesave botën e jashtë, dhe të të kemi dikon 10-15% eksport, në tërka që 85-90% importe, kështu që kemi një ekonomi jo stabili, një ekonomi jo të shëndosh. Masat e virusit COVID-19 e kanë shkaktu probleme shtesë në ekonomi, jo vetëm në ekonominë e Kosovës, por fatkesisht në ekonominë e gjithë botës. Kështu që vendet e ndryshme të botës, sidomos ato të zhvilluara, kanë marrë një varg faktorësh për me lehtësu ekonominë, për me hjek ekonominë nga ky virus. Sigurisht në kuadër të aty, edhe Kosova është mundu, po sigurisht që nuk kemi bërë mjaftueshëm, edhe sigurisht që asnjëherë s'kemi bërë boll që na ta parandalojmë spoku në ndikimet ekonomike dhe që ekonomia ta merr kovin e zhvillimit vetë. Përveç kësaj që thotë Zotëri Hasani, në anën tjetër është çdo herë është përcjellë një diskutim publik se masat nuk po merren plotësisht në harmoni me aleancën e biznesit apo me faktikisht me komunitetin biznesor. A mund të na thoni a ka pas koordinim më të afërt me qeverinë? Pavarësisht prej kalimi prej një lloj masash në masa tjera. A i keni afru qeverisë projekte më, them kushtimisht, më të sistematizuara që vendimet e qeverisë të jenë më të pranueshme? Fillimisht ne e dini, nuk e kemi njoft as çështjen e virusit, as pandeminë, kështu që kemi qenë shumë larg njëri tjetrit. Krejt atë komunikimin që kemi pas në mënyrë elektronike, do të thotë ne kemi qenë shkresa, kemi dhënë vërejtjet tona, mirë po them kushtimisht që edhe qeveria fillimisht e ka pas vështirë me punu. Edhe mendoj që tu prej fillimit do të thotë të mos komuniku mjaft, të mos pas mundësi me u takue, me bisedu, si që po bisedojmë më në tjetë tash, do të thotë kanë lindë problemet ndryshme. Do të thotë na nuk kemi pas një studim të hëllësishëm, as për janës komunitetit biznesit, pas për qeverisë, se qka duhet ne me ndërmo. Qeveria ma parashme i ndalë 400 milion euro për komunitetin e biznesit, edhe ato 400 milion euro shumice në shku për kompani trektore, që mendoj që ka qenë një gabim total i gabushëm. Nuk është ndihmue komuniteti prodhues, nuk është ndihmue komuniteti prodhues, nuk është ndihmue komuniteti eksportues, që është një kategori e veçantë e cila është dashur me u ndihmue, se njerëzit nuk kanë pas mundësi siç e thanë fillim as me shku deri te vendi i tyre i punës, kështu që ajo kategori është lanë anash. Jënë ndihmu disa markete, edhe ato si duke disa markete cilët kanë qenë ma ofër me qeverit, edhe ne kemi dhanë vërejtje tona normalisht, se kemi dashi prodhimi të mësë ngulfatit, eksportit të mësë ndalohet. Në këtë ko kemi nevoj të madhe për eksport, edhe kemi rritje të eksportit këtë vetë. Fatë mërësisht do thëtë kemi rritje, jo për shka këse ka bu qeveria, mirë po ka munges të produkteve elementare në tregu, edhe ato disa kompani kosovare kanë shfrytzu këtë momentum. Por me leje të bëjmë një prerëmi edhe të hymë drejt për drejt në masat e reja. Edhe pse ende ndoshta ju s'keni bërë analizat plota apo auditime se cilat kanë qenë pasojat e vërteta të këti vjeti që përfundum, tash qeveria dje ka marrë masat të reja ku
ka bo mbyllin e dhe të qerdheve, të cilat një farforme ka një pasojte drejt për drejt edhe në numin e njerëzve që punojnë. Në rend par, ka shumë qerdhe në gjithë Kosovën, por edhe në komunën tonë këtu në Ferizaj, por në anën tjetër ata kanë leju që njeri nga prendit të mos punojnë. Qka e gërmenje, krahas kësaj, qëfar masa kompenzuese është dashë qeveria të proklamon, me qofë se një numër i madh i punëtorëve për shkak të kujdesit ndaj fëmijëve nuk do të jenë gjendje nesër të apo sot të dalin në vendet e tyre të punës. Këto masa edhe shumë masa tjera, cilat besoj që do të kemi rast të diskutojmë, mendoj që janë jashtëzakonisht dëmshme. Mospasja e mundësisë njëri prind që të punojë, të ndalin fëmijët në për shtëpi, mendoj që është jashtëzakonisht të dëmshme. Kemi situatë shumë të rënë edhe në sektorin e gastronomisë. Shumë kompani cilët meren me gastronomi nuk kanë mundësi me punu, dhe janë të kufizu me punu punu, vetëm në ato hapsira cilët i kanë jashtë. Edhe ato deri në ora 9 dikun e mramis. 9:30, 9:30. Këto që këtë këto janë një vargë masa cilët me nëjën nuk janë studiu mirë, është dashtë më leju dikun 30% në hapsira vë brenda dhe duhet më leju, qashtja e qerdhe, unë me ndoj që duhet më leju në ato hapsira cilët kanë mundësi dhe në qofë se nuk mund me i plëtsuë 100% kapacitetet, le të punojnë me 30% ose me 50% kapacitetet, që truhet hapsira, mirë për që mështë ndalohet. Efektet në ekonomi kanë me qenë të shumë lëshme në aspektin negativ, po flasë. Këtu që ndalja e qerdëm, ndalja e shkollës, mështë dhanja e kontributeve të mjaftueshme me mjekve tonë, do të ne jemi të i degradua sektorin shëndetësor. Qeveria e kalune, bugjetin për shëndetësi e ka zvoglu, do të kanë qenë dikon gjallë të diska milion, kanë ranë në 50 milion, do të ka jek një 10 dhe 15 milion, një ka da ma pak Ministrisë Shëndetësisë. Kretë këto me dhe një vargë masa cilat ndikoj mënyrë direkte ose indirekte në ulljen e ekonomisë dhe vendit. Ne nuk guxojmë që pandemia të na qetë prej sistemit të ekonomisë, ekonomia është ajo e cila mbon vend. Ne kemi prioritar dhe duhet të jetë prioritar shëndeti i njerëzve, mirë po ne duhet të jetojmë. Jeta vazhdon edhe matutje edhe nëse ne duhet me jetu dhe duhet të ta zbrojmë pak këtë çështje prioritare është shëndeti. Po në anën tjetër opinioni po bombardohet me akuza për shembull të ndërmarrjeve se masat janë tepër të rënda, mos thon diskriminuese. Si ti afrojmë këto dy lloje, nevojën e qeverisë për të ndërmarrë, për ta mbrojtur shëndetin publik, por edhe nevojën e bizneseve të mbijetojnë. A kemi strategji të një mend për dalin nga kjo situatë? Fatkesisht Kosova që 20 vite nuk ka asnjë strategji për zhvillim ekonomik. Nuk kem as strategji të arsimit, as strategji të shëndetësisë. Dhe që 20 vite ne punojmë ad hoc aty për aty. Nuk kemi një çështje sakt se çka na duhet të bëjmë. 20 vite mas luftës, mas shpalljes pavarësisë, mendoj që është e pa arsyeshme, e pa kuptueshme që ne mos të kemi strategji në për sektor të ndryshëm. Po dhe strategjia e përgjithshme e zhvillimit ekonomik, kur përdojmë strategjia e përgjithshme e zhvillimit ekonomik, janë strategjia edhe shëndetësis, edhe arsimit, edhe sistemi drejtësis, edhe gjitha faktor duhet të inkorporohen edhe që të bëjmë një strategji të mirë fillë që me dalë për situatë. Na këtë kitë ekonomi që e kemi zhvillu në njërë individuale dhe disa sektori në zhvillu, fatmërësisht sektori industrisë drunit, sektori industrinë të rrimore, kanë pas zhvillim jashtëzakonisht të madhë, mirë po kemi shumë sektor cilët ne kemi pas një përvoj të mirë edhe nuk i kemi zhvillu. Të që duhet një qasi tjetër e institucionet tona edhe duhet që ne të nëzirim Kosovën për një situatë që qare e kemi. Kemi bi një miliard e gjysë remitenca nga bota e jashtme, na kemi plët fjallë që burimi jonë edhe të ardhëna tona edhe ekonomia jonë, derivatet tona është diaspora jonë. Mirë po ato duhet të funksionalizojmë në ekonomi. Qëfëse nuk gje metoda me funksionalizu, na këtë flasim. I shukojmë nga aspekti i masë antipandemike. Për mërëm një shambull në qëfëse një fabrik, një ndërmarë, e cila eksporton dhe izvoglohet numër i punëtorëve për shakt masave. A ka parashikime qeveria që të imbolon për shama të masë, apo të plëtson punëtorët e asë ndërmarëje. Se këtu kemi edhe menagjim të përditëshmë, dhe mëhonë kemi prekje të aspekteve menagjeriale të cilat base nuk jenë të kompenzushme. Si e shef këtë edhe nga prizme se ju jeni edhe uhesi i ndërmarëve që eksportojnë në Kosovë? Unë me fillim mendoj që me një farforme i zbërthim këto probleme. Dhe të dora e qeverisë të populli i Kosovës ende nuk është ndije. Ne kemi pas ndihmesa në sektorin e tregtisë, në disa sektore tjerë,
kemi pas edhe në sektor të gastronomisë për 2-3 muaj dikon këtë ka qenë ndihma e cila është dhënë. Tash i kemi gati puhim vitin e dytë që jemi në pandemi, do thotë shumë sektorë të hotelierisë kanë mbyllur. Edhe ata kanë mbyllur për shkaqe të pandemisë. Edhe ata njerëz me kriju një biznes, me antacu familjen e vetë në punë, ka me qenë jesë do kënë shtë fështirë. Dhe thëtë, në qofë se na njëherë humë me venin e punës, është shumë më fështirë me këthy, me gjithë edhe njëherë një ven të rritë punës. Edhe pse qeveria me këto masat e fundit, ka ndonë pjesë të fundit, edhe unë e përshëndesë që atë farë pjesë, ku ndonë mjetët veçanta për hapin e vendeve të reja, edhe për këthimin e punëtorve cilët e kanë humë me vendin e punës. Mirë po, na nuk kemi strategji, ne jemi të hu për çdo ditë fuqin punëtore, fuqia punëtore të nashkun në prendim, dhe të thëtë, këtë Evropa ka munges të fuqis punëtore, edhe tash nuk ka kriterë për me shku me marrë një vizë për me dalë në botën e jashtëme. Vendet e punës në Kosovë për çdo ditë janë edhe matë kërkune, sidomos për profile për cilat tregu i prendimit është shumë i nevojshëm, shumë i kërkum, edhe ne kemi me metë, edhe me këta punëtorë që i kemi, kemë pas mungesë shumë të nore. Këtu që kemë pas problemet të dy fështa të sektori prodhus, e sidomos të kompani cilat miren me eksport. Aty duhet me pas punëtorë cilat kanë kualitetet të rëndësishme edhe dveçanta për me prodhu një produkt i cili i plesën standardit të bashkimit të Europian. Si kanë vepru shtetet, edhe pse më të zhvilluara të ne, si kanë vepru për të arrujtur eksportin e tyre? A keni ndonjë shembull konkret për shembull? Si qënë me përjashtim të Evropës, nuk janë njëjta. Nuk janë njëjta, deri dikon Evropa dhe Amerika, po ata me njërë financiare kanë intervenu njërë jashtë zakonisht të duhen, kanë dhonë shumë jetë për me parandalu krizat ekonomike. Amerika kanë dhonë dikon nëmbi 2-3 trilion dolar, edhe ju ka dhonë dimat sektorve të ndryshme cilët i kanë të prekun prej pandemisë. Evropa, varsisht për shteteve, kanë vepru në njërat ndryshme. Gjermania, Italia i kanë subvencionu gjitha kompanit cilat kanë qenë të prekona prej Covidit. Dhe vatën në veçan të jetu me eksport? Vesh në rështë eksport. Italia ka do dikon 400 miliard euro për qashtin e rime këmbjes ekonomike. Prej 400 miliardve, 200 miliard euro i kanë do për eksport. Dhe thëtë mësë mi humë tregjet e bashkimit evropian. Kështu që Kosova është kanë ndohë, diçka që të 400 milion që i thamë edhe maherët, të tjene përsejtë, ndohën e për disa sektor tjetër, edhe ato ku jepen me shumë vënesa, dhonja e mjetëve me një vënesë caktume, me ndaj që nuk e ka efektin e duhun që fëse jipet, që fëse kur ka nevoj një biznes, kur i rizikohet funksionimi i biznesit, duke i merë atë mjetë, mas një vite ose mas 6 dite, atëherë këti ndimën saj, nuk mund me rivitalizu biznesin e vetë. Nuk po kam dëshirë të mbyllin bisede në pa një segment të fundin basë. Shpesher është përmend se jenë këtë shpërdorë dhe mjetët qeverisë nga biznesit. Dhe në anën tjetër, edhe një evan është pak befasu se që mujtë e fundit ishtë regjistru një numër shumë i malë i biznesit, pikërish në këtë kohë. Pati dëshime që ndoshtë e në regjistru që të përfitojnë me njën nga kjo pakoja ekonomike. A jeni marë si aliancë, a jeni marë dhe me anën kushtimisht të deformuar brenda disa subjekteve të juve? Na nuk e kemi bisedu këtë qashtje, është e vërtet që ka shumë bizneset cilet në parasit për e mishudzu këtë do funde. Ju e dini kur ka qenë Ministri Financa Vzoti Besnik Bislimi, a e parasiti që është rritë fuqia punëtore, dhe është rritë numri i punëtore cilet janë aktiv në tregun e punës, dykun prej 22-3 në 26%, a e realisht nuk ka qenë një rritje, po ka qenë një paracitje e punëtore cilet kanë qenë aktual, edhe cilet nuk i kanë regullu dokumentat dhe për njërën për me i marë që të shtesa që është dashtë me i marë, dhe të kanë shku kanë paracit, edhe ajo paracitet një farforme artificiale si rritje vendet punës, që realisht nuk ka qenë. Mirë po, mendoj që është edhe në të mire institucione, po edhe të biznesu që vendet e punës të paraciten, edhe të kompenzohen kur ata i ndajnë një sasit mjetëve për sektor të caktum. Dhe të të punëtorët duhet me qenë të parashitun, duhet me i pagu kontributet e tyne, se për kontributet vjen në moment i moshës, kër ata jetojnë për e tyne kontributet. Këtu që nuk është në interesin as të institucionev, po as të fuqis punëtorët që mështë parashitën në vendet. Dhe në gjatë të falendere shumë, kemë basi kërkoni shtërirë ma të gjërë, por pa ta dëshirët ju kemë sot këtu që të diskutojmë këto masat e reja anti Covid të qeverisë dhe të shofëm se ka do të rrilin gjërat. Ishte kënaqësi e imja, falenderoj. Ju falenderoj shumë.